Dy burra janë arrestuar në Kalane Prizrenit pasi njëri është kapur në flagrancë nga policia e Kosovës, duke përdorur substanca narkotike të llojit spet. Sipas njoftimit të policisë së Kosovës, gjatë kontrollit tek të njëjtit i janë gjetur e konfiskuar dy qese të vogla, njëra me substancë të dyshuar narkotike e llojit marihuan, derisa tjetra me substancë spet në peshë prej 0.19 gram dhe cigare joint në peshë 5.19 gram. I dyshuar i tjetër dyshuat të jetë shetës i lëndëve narkotike. Tutje në njoftim thuat se të dyshuarit kanë pranuar tretman mjekësor në repartin e neuropsikiatrisë dhe në konsultim me prokurorin, pas intervistimit janë liruar në procedur të rregullt.